Selamu alejkum shiku e stenderuar. Paqja, mëshira dhe begatia Allahut të qofshin mbi ju. Takohemi këtu për të realizuar së bashku emisionin ton dhe tuaj të jetojmë me Islamin. Emision ku çdo javë trajtojmë tema të ndryshme me hoxhallar të ndryshëm. Tema të cilën do të trajtojmë sonte ka të bëjë mbi xhamit, rolin dhe vlerën e saj në shoqëri. Mysafirion për sonte është hoxha i nderuar Ferit Selimi. Hoç, selamu alejkum dhe mirëserdhe. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hoç, së pari xhamit në Kur'an janë përmendur si shtëpitë e Allahut. Pra, fillimisht, çfarë vlere fetare në jetën shpirtërore kanë xhamit për neve si besimtarë? Elhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Fillimisht, pra, e falenderojmë Allahun dhul jilali, i cili na ka bënë nasib që sonte me qenë musafir të juaj. Më pas, pra, çojna salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tina të pastërt, mbi shokët e tina trima dhe besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët kanë dëshmuar që Allahu një është dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i fundit i tina. Më pas, shfrytëzoj rastin me i përshëndet të gjithë shiquesit e këtij emisionit. Në veçanti du t'ja bëj për herë muftijës së ri të Tetovës vazifën apo punën e re, doktor Çani Nesimit, ndërsa muftijës kalum i dëshirojna që me kalu ditë të bukura të mira në penzionin e tina dhe për punë të cilat dhe thot i ka bo për këtë shëshni. Unë e pra këtu në Tetovë nuk u marë si një hoqë për mi të regu ders dhe thot popullatës e Tetovës, pasi që Tetova dhe thot ka hoxhëllar të mëdhaj të cilët dhe thot për këto tema din halo pak ma tepër, po thjesht ku marrë një përkrahje dhe një vizit të shokët e mirë dhe të gjematit në përgjësi dhe me të regu një qështje se ki din dhe thot ku do që spjegohet dhe komentohet dhe thot është i njëti. Dhe me të regu një regull generale cilë është fe dhe kirfe i në dhikratën fa ulmuminin, përkujtoj se përkujtimi dhe thot i bëndë dobi muslimanëve. Pa dyshim do thot pyetjen të cilën do thot po e parashtroni se fjala xhami në Kur'an përmendet disa herë dhe përmendet me fjalën mesxhid. Ndërsa fjala mesxhid ka të bëjë do thot prej një foljes e cila vjen prej foljes sejde, çka do thot ata të cilët i bojnë sejde Allahu dhul xhelal. Ashtu që ata të cilët do thot i bojnë sejde në një vend të caktuar Allahu dhul xhelal, ai vend do thot pastaj ka emrin mesxhid. Ashtu që vlera e xhamis në islam dhe thot ka një vlerë të madhe dhe Allahu dhul xhelal gjithmonë kur e përmend xhamin e përmend në disa mënyra. Në mënyrën e parë dhe thot kush janë ata të cilët ndërtojnë xhamia, në mënyrën e dytë dhe thot rregullat të cilat kanë të bëjnë dhe thot me xhamiat, se në çfarë formë dhe çfarë metoda dhe thot me shkuë dhe çfarë sigurie ka dhe thot xhamia, e pastaj vinë rregullat të cilat kanë të bëjnë dhe thot me ndërtimin e tinve, po pastaj vinë edhe rregullat e armiqve apo ata të cilët dhe thot nuk i dojnë xhamiat. Ashtu që ajetet janë të shumta, ndërsa kjo emisioni juve është i shkurt, por ne do të mundohemi në pika të shkurta dhe thot me përmend disa prej rregullave. Ajo rregulla kryesore të cilën Allahu dhul xhelal përmend Kur'an thot inna ma ya'muru masajidallahi men amana billahi wal yawmil akhir. Kush janë ata të cilët do thotë i ndërtojnë xhamit? Do thotë xhamit janë ata të cilët kanë zonë besë në Allahun edhe në ditën e gjykimit. Ata janë do thotë njerëz të cilët do thotë e adhurojnë e madhnojnë Allahun dhul xhelal dhe ata janë ata të cilët do thotë i ndërtojnë xhamit. Pastaj Allahu dhul xhelal në disa ajete tjera ndërta çka thotë wa man adlamu mimman mana masajidallahi an yudhkara fiha ismu wa sa'a fi kharabiha. Thot, pa ka njerëz matë poshtër edhe matë këqenë si përfaqën e tokës, se ata të cilët mundohen me ndalë, dhe thot, gjamit që për më përmendë Allahu dhul xhelal, por jo veç edhe më përmendë, po mundohen, dhe thot, edhe me i shemë edhe me i prishë. Ashtu që, dhe thot, këto përvoja të cilat përmenden në Kur'an, ditë për ditë dhe thot, i shofmi edhe i ledzojnë në historinë, prej në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e tek tërti ditën e sodit se ata të cilët do thotë i kanë ndërtu xhamit janë kanë njerëz të cilët kanë pas frikë Allahu dhul xhelal kanë besu dhe din se një ditë do të shpërblehen kur dalin për para madhnisë Allahu dhul xhelal sikur çka e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se një njeri i cili ndërton një xhami po në kofta e sa një strofllog i zogit Allahu dhul xhelal do ta shpërblen këta
me pallat kur del përpara madhnisë së tina. Po po ashtu pastaj shohmi edhe psikologjinë tjetër të njerëzve të cilët në shpirtat e tyre kanë urrëtie, edhe kur vinë në pushtet mundohen apo thon me ndal, do thotë ezanin, edhe mundohen do thotë me ndal përmendjen e Allahut në përxhami, por el halama këtë se kjo do thotë mundohen edhe me shem gjurmë. Sikur çka kemi për shembull rast fëmijët tanë, të cilët do thotë i kemi në Serbi ku dietart apo ata të cilët thotë janë marrë me historinë kanë regjistruar se vetëm Beogradi ka pas përmisë 220 xhamia, ndërsa sot s'ka më një xhamie e vetme. Ash do thotë edhe një argument i madh për me vërtetu do thotë fjalën Allahu dhul xhelal se ata të cilët nuk i dojnë do thotë çish më thon fjalët e Allahut janë të cilët mundohen me inal edhe me ishem, do thotë sikur çka i kanë shem. E këto gjona në histori do thotë shpesh herë përsëriten. Për atë arsye pra Allahu dhul xhelal në ajete kuranore ku i përmend do thotë xhamit tregon se mbrojtësit më të mirë të xhamiave kush janë? Janë do thotë besimtarët, ata të cilët e lutin Allahun edhe e madhnojnë Allahun dhul xhelal. Edhe përderisa do thotë në këto troje tona kemi njerëz të cilët e dojnë Allahun dhe e përmendin Allahun edhe thirrin ezan, këto xhami do thotë do të ekzistojnë edhe do të funksionojnë. Po çatëherë kur në për këto troje do thotë nuk do të kemi njerëz të cilët e përmendin Allahun, do të ndodh fati i xhamive tona sikurse ka ndodhur fati i xhamive të Spanjës e të Andalusisë, do thotë vendeve tjera të cilat do thotë në për botë i kemi ku kanë sundu musliman, ndërsa sot do thotë janë mundu edhe gjurmë me hek prej atin me vendeve atje. Hoç, xhamia e parë në Islam ka qenë ajo e Kubas, pastaj ajo e Muhamedit alayhis salam në Medinë. Çfarë roli ka luajtur ajo në kohën e Medinës, pasi që ka qenë edhe kryeministria e Hilafetit apo Shteti Islam, që e ka themeluar Muhamedi alayhis salam pas hijrës? Mandej diçka edhe nga historia e xhamive përveç Qabes. Shiçani do thotë xhamia e parë e ndërtuar në Islam, me plot të drejtë kemi të drejtë me thonë që është Qabja, kupton. Xhamin të cilën do thotë ka ngrit Ibrahimi alayhis salam. Por pi xhamive të cilat është predikuar, më thonë, në feja islame prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, atëra vjen xhamia e Kubas, pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka bën hijret prej Mekës në Medinë, rruga ka kaluar nëpër Kuba në atë kohë. Po edhe sot e sot do thotë kalon, bile ka ngjitur emrin do thotë rruga e hijretit, apo thon parasysh se pejgamberi ka bën do thotë hijret nëpër atë rrugë. E kur kam rrinë do thotë në lagjën e parë të asaj kohës, do thotë të Medinës, e cila do thotë ka qenë lagja e Kubas, banorët e lagjës kanë dasht me i bo nderë dhe respekt me Amiri sallallahu aleyhi sallam, edhe nuk i kanë lana për tonë që me shku të rinë Medine, edhe kanë nejtë me Amiri sallallahu aleyhi sallam dy javë. E mrena këtë në dy javë, me Amiri sallallahu aleyhi sallam nuk ka mujt me paramendue vetin pa gjami. Edhe atëherë dhe thotë, e ka caktu dhe thotë një vend, ku akon dhe thotë vend për mu falë, të sim dhe thotë Allahu dhul gjilale ka përmenë në Kur'an, inë e ole, të cina Allahu dhul gjilale ka përmenë në Kur'an, ka thonë, për ta se ashtë dhe thotë shtëpia e parë, në të sim dhe thotë mledhe njerëzit për mi bojë i badet Allahu dhul gjilale, e cila dhe thotë ashtë në Kuba. Për të cimë gjami, për Ameri sallallahu aleyhis në ka thonë se qaj i cili shkon dhe i falë dyre qate namaz në atë gjami e ka sukur me vlerën e umrës. E pasi që ka nejtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Kuba, është ngrit me shku dhe thot në Medine, ndërsa Kubaja prej Medines është për afërsisht 7 km, nuk është dhe thot larkësim, dhe thot ma e largë, e pasaj dhe thot në Medine, ka ngrit dhe thot gjamin e vete, cila dhe thot datan edhe në atë gjamin dhe thot gjindet edhe vorri pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ashtu që dhe thot kure ka themelu dhe thot këtë gjamin, dhe thot kjo ka qenën qendra apo pika e bashkimit muslimanëve. Se xhamia do thotë në fillim të Islamit do thotë i ka luajt këtë rolet. Do thotë i ka luajt rolin e adhurimit, e ka luajt pastaj rolin e bashkimit, po e ka luajt rolin e edukimit apo mësimit, po e ka luajt për shembull rolin e hotelit, apo thotë se njerëzit kanë ardhur, s'kan pas ku me flet, hajde bujrum flen xhamia, thotë. Po e ka luajt do thotë shumë role, apo thotë ka luajt do thotë xhamia. Ashtu që do thot ka qenë pikë bashkimi, do thot ku bashkohen do thot muslimanë, të cilin në rol do thot sot e sot çatë rol e ka xhamia, do thot vend ku bashkohen muslimanë për me adhuru Allahun dhul xhelal. O, çfarë roli kanë luajtur xhamit për neve në kohën e perandorisë osmane, por se në veçanti në kohën e komunizmit, pasi që sot mbahen shumë misione dhe ne shqiptarët në trevat ku kemi qenë me shumicë më parë identifikohemi vetëm se përmes xhamive.
koha e shtetit Osman ka shumë një dalim të madhë prej kohës e komunizmit. Pasi që dhe thotë shteti Osman dhe thotë ka qenë shtet islamik, i cili dhe thotë i ka favorizu dhe thotë gjamite dhe ju ka dhonë rolin e veçan dhe thotë gjamive. Ashtu që në vendet tona, në kohën e Osmanlive, dhe thotë ka qenë e maksimumi ndërtimit të gjamiave, si një shembulltyr për shembul vetëm se në Shkup ka pasën nbi 200 gjami, ndërsa në kohën e Osmanlive, kur Shkupi për shembul i ka pasën, thojna 300.000 banor, pas 300.000 dhe thotë nuk i ka pasën, ndërsa sot, kur i ka për shembul 1 milion banor, nuk i ka 35 gjami, po foli për qendrën dhe thotë, si qendrë të Shkupit. Shqoni dhe thotë, ku ka qenë, ku ka mërënje. Po pse ka mërënje, kjo ka mërënje apëton për atë syrë se pas shkumjës e khilafetit, muslimantë në këto troje këtu kanë met jetima. Edhe këtu pastaj ka orë, dhe thotë, që me thonë një ligj, i cili ligj ka qenë kundra gjamive, dhe thotë, ligji i komunistave, dhe thotë, ka qenë, dhe thotë, ligj i cili, dhe thotë, ka shtru dhunë, dhe thotë, në mbi gjamit, i ka shkatru ata, edhe pra të syrë dhe ashtë zvoglu, dhe thotë, numërë. Po me gjitha ta, edhe pse ashtë zvoglue, përsëri, dhe thotë, ka pasë rezistencë prej besimtarve, të cilë, dhe thotë, janë mundue me mishë me shpirt me i rujtë që ato temele të vogla, dhe thotë, të cilat kanë meten, edhe ata temele të njëtë në kodë, dhe thotë, kanë meten edhe si një simbol për mu të regu, dhe thotë, se ku jetojnë, dhe thotë, muslimanët. Edhe sot dhe sot dhe thot ajo shifë të përmërvesh, edhe prej të hujve, po edhe pitonve, prej ku t'inç dhe thot në ngrykën e Sarajte, ku t'vish për shemën për në tetove, me shku për gostivare, të këtjerti në struga tje, ka të shkojsh dhe thot ku shifën gjamit, e din që ashtë veni banum dhe thot me musliman. Ashtu që gjamia, prej në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, e në këto troje tona këtu dhe thot prej në kohën e Osmanlive, po edhe para Osmanlive dhe thot kemi të dhona, dhe thot se ka pas, dhe thot gjami në troje tona, se ka pas, dhe thot besimtar këtu, halo para se marrë Osmanlit, po pastaj kur ka ardhë Osmanlit, dhe thot ajo është institut për mbrojtjen, dhe thot, e gjamive dhe ndërtimit të tenve, ashtu që, dhe thot, kjo ka luajt një rol të madhë, dhe thot, për mbrojtjen e identitetit tonë, dhe thot, kombëtar edhe fetar, të cilën në rol, dhe thot, ende, dhe thot, ashtë duke e luajt edhe do t'a lunë, pasi që gjamia është vend në të cilën, dhe thot, njerëzit të bohën për me i tregu, dhe thot, vlerat e tenve, dhe thot, të cilat i kanë fetare edhe të cilat i kanë, dhe thot, njerëzore dhe kombëtare. Hoqë, sot në Maqedoninë tonë, a mendoni se jepet haku gjamive si institucion, apo imamët nga mosdia e tyre ja kanë humbur edhe vlerën gjamive tonë? Jo, unë përkundra zi, apëton, unë mendoj se punën të cilën dhe thot e bojnë imamat në për gjamia tonë është një punë e shenjtë, edhe është një punë të cilën vetëm se, inshallah, Allahu dhul gjelali i shpërblen edhe i pagu, se vetëm një ezan me u thirën, dhe thot gjamis ju jepet haku. Për shka? Për atë arsye se ezani është një thirje, në të cilën dhe thot i ngjall shoqënit, edhe i ngjall dhe thot lagjet, edhe i largon dhe thot shejtan prej atinve lagjeve. Po plus kësajna dhe thot tregon se ki popull dhe thot është i gjall. Por në përgjami tona dhe thot nuk është veç ezani, por është namazi, po pastaj është një qahi, po është shkurërizimi, po është pajtimi, po është mësimi i Kuranit, po është që shme thonën tubimi i shumë mjeteve ka dhe njëherë të nevojtarve të cilat dhe thot i kemi në për vendet tona, ashtu që gjamit e tona të cilat dhe thot i kemi në për trevat e Maqenisë, dhe thot luin shumë role, dhe thot nuk ka vetëm se një rol, për dhe thot luin shumë role. Por çka kisha potencu edhe kisha cek, dhe thot ato gjamit të cilat i kemi pas, dhe thot në kohën e Osmanlive, ende nuk kemi mujt edhe s'kemi mërrit e numri i tenve. Ashtu që dhe thot, unë mendoj se dhe thot imamt, po edhe besimtar dhe thot duhet më angazhu. Halo pak ma tepër që për me mujtë dhe thot me bile me mërrit e numrit të cilë dhe thot e kemi pas, po sot jemi dhe thot halo ma kalabalëk duhet me pas halo pak ma tepër. Pse se në shtetin e Osmanli, ata kanë vënë një regull se si duhet me qenë gjamia. Regulli qka është, dhe thot sa njëhet zoni njeriut, kur sosët zoni, qatë ven, dhe thot duhet me vënë një gjami tjetër. Apo ma mirë me thonë, se cilin 500 metra radius, dhe thot duhet me pas një gjami, se zoni njeri dhe thot njëhet që ati ka një 250 metra, dhe thot 250 një nga gjami, edhe 250 qetra, dhe thot me pas dhe thot kontinuitet të e zonit në për trojet në të cilat dhe thot jetojnë muslimant,
që me pastru do thot atë vend. Edhe nëse mormi do thot hartat e moshme të qyteteve tona në Maqedoni, duke fillu do thot prej shkupit e Tetovës e Gostivarit e Bejtullahit apo Manastirit apo Bitollës që qithorin, e shofmi apo tonë se gjamit janë konë qatë shumë shpeshta, sa që do thot zoni i një muezinit ashtë një tërte muezini tjetër, apo tonë, që është i kjo do thot e cila ka një ndërtim të kulturës dhe arkitekturës islame, në të cilën arkitekturë do thot janë mbrojt do thot vlerat e informimit edhe të zonit edhe salateve të cilat do thot janë kënu në për gjamit edhe në për minaret tona edhe shumë informime tjera do thot të cilat janë bo. Ashtu që do thot këto vlerat të cilat do thot imamt sot do thot janë duke i bo në për gjamit do thot janë vlerat të shenjta, por plus kësajna do thot e bojnë në mënyrë profesionale, pasi që Bashkia Islame e Maqedonisë do thotë ka medreset e veta, po ka edhe fakultetin e vet, po plus kësajna do thotë shpesher ndihmon do thotë edhe me kuadrat të cilët do thotë mësojnë në për shtetit tjera, si kush kanë do thotë Republika e Turqisë edhe Republika tjera do thotë Arabe të cilat kanë qitë kuadrat të mdhaj, të cilat kuadrat do thotë shërbejnë në për gjamite e tana do thotë kuadrat do thotë të cilët do të shpjegojnë islamin në mënyrë profesionale, që ashtu që ka zbrit prej Allahut edhe është shpjegu prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Hoq, ju si imam dhe iniciatori ndërtimive shumë të shpeshta në Shkup, përse dhe jashti, qëfar roli të drejt duhet të luaj gjamia në lagje, në një shoqëri, në një qytet apo në fshat? Shoqëni, une do të thotë kom lindë dhe jetoj në Shkup, sidomos do të thotë kam jetuar në një lagje në të cilën do të thotë 40 vjet nuk kemi pas gjami. Edhe 40 vjetë me radhë na kemi kërkue, dhe thot prej autoriteteve të asaj kohës, për me uvnu një temel. E pas 40 viteve na është realizua jo. Ashtu që duke pas parasysh këtë përvojtë, të cilë dhe thot e këmë jetu si fmi, e pas të edhe si i ri edhe tash, dhe thot si plak, e këmë pas e dhe thot ndërtimi gjamiës, dhe thot nuk është një rastësi, pa është dhe thot një kërkes të cilën dhe thot muslimanët vazhdimisht dhe thot e bojnë. Për atë arsye, kjo ndjen ka shtinë apo që më qenë pak më aktiv në ndërtimin e xhamive, për atë arsye se xhamia është një histori. Nëse do thotë ndërtohet një xhami në një vend, do thotë ai vend do thotë hin histori e pastaj sa do të zgjatë ajo histori, varet do thotë prej besimtarëve, të cilët do thotë e vizitojnë edhe jetojnë do thotë në atë rreth. Për atë arsye mendimi im është që duhet sa më tepër muslimanët në vendet të cilat jetojnë me mujt me vënë një temel në të cilën temel do thotë do të bashkohen edhe do të adhurojnë Allahun Dhul Xhelal. Hoç, sot po ndëgjojmë se po hapen shumë xhami edhe në Mërgim. A mund të na tregoni si ka ndikuar edhe reflektuar kjo pozitivisht në jetën e mërgimtarëve të shqiptarëve? Padyshim, po thonë se me hapjen apo me liberalizimin e vizave, Allahu Dhul Xhelal na i ka mundsuar që me vizitu shumë xhamate, apo thonë siç janë xhamatet e Zvicrës apo Gjermanisë apo Suedisë apo Norvegjisë apo dhe thotë Danimarkës apo vendeve tjera ku i kemi dhe thotë lezërit tanë atje në Mërgim. Ashtu që kumë vrejt një qështje, cila ashtë ajo, dhe thotë kur kanë shku vlezërit tanë mas parëherë në Mërgim, kanë shku me atë mendimin që të shkojt punoj një tre muj, të fitoj disa pare dhe këthejnë atë shpija. E pastaj atë tre muj janë bo një vjetë, po pastaj ajë viti janë bo dy vjetë, sa që disa prej tinëve dash edhe janë plakë. E kur janë plakën, e kanë po ata që e kanë bo një leshim. Leshimi që ka ashtë, dhe thëtë kanë qenë largë përmendje sa Allahu Dhul Xhelal. Ashtu që qatë leshim të cilën dhe thëtë ata e kanë bo, nuk po kanë qef me javë trashigu djemve, apo tash dhe thëtë na për disa vende me javë trashigu edhe nipave. Dhe për atë arsye dhe thëtë shofmi dhe thëtë aktivitetet të shumëta të vlezërve tanë të cilën dhe thëtë janë në Mërgim, ku të bohen edhe bashkohen edhe hapin dhe thëtë gjami, dhe thëtë të cilat xhami nuk janë sikur xhamitë tona, do thot me minare, me shadravane, me çera, po janë vende do thot ku ata bashkohen, edhe pse do thot kemi na për disa vende, do thot besimtarëve tonë të cilët kanë xhami tamam me minare, me kube, me shadravan, me kaket, po janë do thot xhamate më të forta edhe më të organizuara edhe do thot i kanë kuptuar disa gjëra të ligjit pak më tepër dhe kanë arrit edhe kanë depërtuar do thot me hin shoqëni edhe më kanë do thot shembulltyr do thot për këtë çështje. Po përveç kësaj na që ata po mundohen do thotë që brezave tri me ambjell do thotë këtë edukatë dhe këtë kulturë dhe këtë mirësi të cilën do thotë e kemi na për vendet tona këtu të cilën mirësi do thotë nuk e kanë vendet e perëndimit, është për të
përshëndet, do thotë, kjo iniciativë e madhe prej shumë xhamateve, ashtu që vetëm në Zvicër kemi mbi 130 xhami, të cilat do thotë janë xhamateve tona shqiptar. Po ashtu do thotë në Gjermani kemi 150 xhami, do thotë, të cilat do thotë janë xhamateve tona. Po pastaj edhe në vendet tjera, sikur ka Danimarka, e Suedia, e Norvegjia, e vendet tjera do thotë ku janë muslimanë, do thotë ka xhamia në të cilat do thotë predikohet Islami në gjuhën tonë. Shqipe, pasi që gjemati në tërsi dhe thot janë musliman. Edhe ata gjami dhe thot e kanë bo që përveç asaj që ka fetare, dhe thot që mësohën dhe thot shartet, e mësohët kurani, e falet, e namazi, e kanë bo dhe thot që edhe më urujt gjuha. Pasi që shumica e trive, sidomos dhe thot gjenerata e dyte, gjenerata e tret, po e harrojnë gjuhën amtare, e gjamia është ai njoni prej sebepeve kryesore që mos me uhup dhe thot kjo mirësi edhe këto parime apo kulturat të cilat thot ne i kemi si shqiptarë të cilat jetojnë në këto troje. Hoq, në fund, cili do ishte mesazhi juaj drejtuar teleshikuesve tanë, qoftë kjo tema e sonshme apo ndo një temë tjetër pa marrë parasysh? Po pasi që jemi duke bisedu dhe thot për xhamit, unë do të kisha fol pak ma tepër dhe thot për qeshtin e xhamive. Ajo që ka po du me potencua, po këtanë se xhamit janë mure, të ndërtuara dhe të vizatume. Ndërsa ajo drita e cila dhe thot mbilet në për xhamit, ajo drita shpirtërore, dhe thot jemi ne, besimtarët. Dhe thot ne jemi ata dhe cilët dhe thot xhamin e mushmi me drite dhe mushmi me nure, mushmi dhe thot me besime, e mushmi dhe thot me kreta ato mirësit e cila dhe thot janë. Ashtu që kjo pun dhe thot vrehet prej shumë njerëzve të cilët dhe thot i vizitojnë xhamit. Thojna për shembull, nuk është njësoj me ofal në xhamin e Pashës, e cila do thotë si xhami ekziston që sa shekuj me radh, edhe në një xhami e cila do thotë për shembull tash është ngrit. Por ato syri se në atë xhami do thotë është lexuar shumë Kur'an, edhe është bën shumë namaz, edhe janë bën do thotë shumë mirësi, ashtu që njerëzit do thotë kur hin në atë xhami i pushon edhe shpirti. Edhe atë pushim shpirtëror do thotë e ndin do thotë secili besimtar në shpirtin e vet. Ndërsa kur shkojnë në një xhami e cila tash është ngritur, dhe thot nuk e ka atë rahati, pse se ende nuk janë bënë, dhe thot qaq mirësi edhe qaq lezim të Koranit edhe qaq aktivitete në ta. Ashtu që, dhe thot, ne jemi ata të cilë, dhe thot, duhet me ingjall gjamit në atë aspektin shpirtëror, edhe ne jemi ata të cilë, dhe thot, duhet me mbrojt këto temele, pasi që, dhe thot, janë përgjithsie e jonja. Se Allahu Dhul Gjelal, su kështë ka përmenda në fillim të emisionit, e ka thonë, inë ma ja amuru, mesajgjit Allah. E kjo fjala ja amuru, nuk e ka përqëllim vetëm se ngritjen në aspektin arkitekturës apo të ndërtimit, por e ka dhe thot edhe ngritjen në aspektin moral, edhe ngritjen në aspektin shpirtëror, edhe ngritjen në aspektin organizativ. Dhe thot, krejt gjanat të cilat dhe thot ndodhin në përgjamite tona, dhe thot e përfshin dhe thot kjo fjale, dhe thot ngritje. Ashtu që dhe thot ne besimtarë duhet me qenë ata të cilat dhe thot duhet me ju dalë zotë këtinve gjamive, të edhe me i pa dhe thot kushtit dhe nevojat e tinve dhe mos me në ndodhë sukur shpesher për shembol shka në ndodhë që gjamia për shembol nuk ka mjete për me pagu rrimën ose me pagu e ujin dhe thot gjana elementare dhe thot thjeshtat të cilat pile dhe nuk duhet më bohe muhabeta këton sukur shka shpesher për shembol dhe e vrejna në për disa gjami kur qohët hoxha dhe thot apëton gajret gjemat për shka për me pagu një rrim thjesht apo me pagu një uj thjesht kur për shembull në mesin aty në xhamatlive, do thot mos tham që kemi milioner, po kemi do thot domaçina të cilët do thot as që doin me ndigju do thot për një sumë të tillë. Për ata syje pra na duhet me pas këtë gajla apo këtë dert apo këtë breng për mirëmbajtjen e xhamive, si në atë aspektin shpirtëror, po si në atë aspektin material, edhe mu solidarizu apo me organizu do thot me këshillat e xhamive apo që shqytojnë të nata të cilët janë atë borë edhe me i po halët edhe dertet, dhe thot, a ka nevoj gjamia për të pika, a ka nevoj gjamia për zërim, a ka nevoj gjamia për shimull për, dhe thot, pastër tim, a ka nevoj, dhe thot, për gjona tjera për shka, për atë arsye se gjamia është një vend i shenjtë, në të cilën, dhe thot, kur himi ati, dhe thot, duhet më qenë e pastër, ndërsa e pastërti, dhe thot, në varët prej kujna, prej neve, besimtarve, apëton, e cila pastërti, mas përhe, duhet më konë në shpirtërore, po pastaj, duhet më qenë, dhe thot, materiale, pasi që Allahu Dhul Gjelal në urnon, dhe thot, hudhu zinet e kum, indë kulli mesgjid, merni, dhe thot, ato teshat e bukurat, të mirat juve të cilat i keni, dhe thot, kur shkoni në për gjami. Dhe thot, muslimani e ka për obligim që kur shkoni në gjami me shku i pastërt, i bukur, i heshëm, i mirë,
çka do thotë edhe xhamia me pas jeshi pe atyve të cilët do thotë e falen në xhami. Çështje këta të cilën do thotë e vrejnë ana nëpër xhamitë tona. Për ato syje pra ne jemi ai faktori kryesor. Do thotë ne besimtarët jemi ata të cilët do thotë duhet me u brengosen për ndërtimin edhe për mbirëmbajtjen do thotë të xhamive. E fal Zotit, sidomos në Tetov këtu apo këton është një muftini e cila do thotë dallohet për ndërtimin e xhamive, për mbirëmbajtjen e xhamive edhe për shumë aspekte tjera, shëmbulltyr kjo e cila do thotë duhet më u përcjell edhe nëpër muftini tjera apo nëpër vende tjera. Unë ju uroj suksese edhe lutem Allahun dhul xhelal që të gjitha ata të cilët mundohen për me ndërtu xhami edhe për mirëmbajt xhami, që Allahu dhul xhelal me i shpërblyj me atë shpërblim të sinë ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në për hadithet e tina, e padyshim do thotë që ajo është një pallat të madh. Allahu dhul xhelal ndërton për ata që kujdeset për xhamit kur dalin për paramallnisë tina. Ato që ka desha ti për shembull këtu në xhamit tona veç në vaktet e namazit qilen xhami dhe pastaj mbyllen me çes. A është kjo e drejtë? Shiçoni do thotë secila lagje e ka të ligjin e vet apo e ka të sistemin e vet. Nëse për shembull lagja e shef të arsyeshme do thotë që në çat kohë do thotë me uçel, do thotë duhet me u kontaktu apo me u morr vesh do thotë me këshillat apo me hoxhëllar të cilët do thotë janë të atë në xhami për atë arsye se ato i ditë më së miri nevojat e besimtarëve apo të muslimanëve. Por zakonisht apo këto në për të gjitha xhamiat do thotë një çelse ka do thotë këshilli, atë një çelse lajn dikun te xhamia aty, ja te dera, ja ndër te pik, ja janë ato vende të cilat do thotë i lajn ato çelsat, e ai i cili i viziton xhamit i din se ku me gjeta çelsin edhe me hije do thotë me u fal. Por janë disa tradita të cilat ka dënëherë i kemi për obligim me i mbjell apo me i praktiku për shka për atë syrë se nuk janë të gjitha ata të cilët e dojnë të mirë në xhamis. Po kemi të thotë raste kur dikush donë me keq përdor, e për me keq përdor atëherë du të më qenë na ata të cilët du të me imbrojt edhe me vnu, du të të një kujdestari apo me u kujdes du të thotë për ta. Du të thotë kjo është thjesht du të thotë një qështje menaxhimit në vendit du të thotë ku gjindet xhamia. Hoqë, ju falënderit shumë që ndajtët kohë të jeni pjesë e këti emisioni dhe lusë Allahun subhanehu ve teala të ju shpërblej me xhennetul firdausit. Amin, Zotë ju shpërblejft edhe për juve, për këtë emision të bukur edhe të mirë të cilë dhe thote keni në televizion e juaj. Të gjithë dhe pra ju thamë, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Shikues të ndëruar, kjo ishte e gjitha asaj për këtë këti emisioni. Ne këtu do të ndahemi, bashkë takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë qofshi në mbrojtën Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.